Jo Solor është prodhues i paneleve solare. Ne jemi kthyer nga Gjermania që të investojmë miliona euro që të mbështesim ekonominë e Kosovës dhe punësimin e trendve. Ne jemi ofër 80 punëtorë dhe bëjmë eksport në shtetet si Turqia, Maqedoninë Veriore dhe Malin e Zi. The EU has been here to support Kosovo in improving the climate to attract foreign investments. The Stabilization and Association Agreement will align regulatory framework with the EU acquis communautaire and open up markets. Kosovo can benefit greatly from transfer of know-how and technology facilitated by European companies.